100 vjetori themelimit të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës është shoqëruar me aktivitete të larmishme në qytet. Në këtë kuadër, në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia është hapur një ekspozitë me dokumente të rralla që plotësojnë historikun e këtij institucioni përgjatë viteve 1921-1945. Dokumentet autentike qëndrojnë të ekspozuar në 16 stenda dhe janë nxjerrë nga Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave. Ato i përkasin 24 vite të para të krijimit të odës tregtare dhe fuqizimit të rolit të saj si një ulëse mes biznesit dhe autoriteteve shtetërore të kohës. Presidenti i Republikës Ilir Meta i pranishëm në këto aktivitete, gjatë fjalës së tij e ka cituar si historik këtë moment, që në kohën kur krijua dhe njeh si oda tregtare dhe gjatë gjithë aktivitetit, ky institucion ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm, jo vetëm për qytetin, por në nivel kombëtar dhe rajonal. Është një moment historik, jo vetëm për Durrësin, por edhe për si përmarrjen në nivel kombëtar, pasi dihet roli jashtëzakonshëm që ka luajtur gjithmonë Durrësi, sipërmarrësi durrësak, tregtarët durrësak, industrialistët durrësak për zhvillimin e vendit. Që në fillesat e para në vitin 1921, njohur në atë kohë si Oda e tregtisë e Durrësit, e deri sot puna e këtij institucioni ka patur ndikim shumë të rëndësishëm jo vetëm në Durrës, po në mbarë vëndin. Misioni dhe veprimtaria e këtij institucioni ka qenë gjithmonë mbrojtja dhe përkujdesja ndaj interesa ekonomike si përmarrëse Durrësit, për të rritur dhe zgjeruar vazhdimisht marrëdhëniet tregtare dhe industriale, por edhe për të promovuar dhe eksportin e prodhimeve autentike shqiptare. Puna e 100-vjeçare e këtij institucioni i dedikohet edhe kryetarve që nga fillesat e deri më sot, që nga Idomen Kosturi, ish kryeministër, po kështu edhe kryetarët e nderuar pas viteve 90, Durrësi për fat të keq kohët e fundit, përveç problemeve tjera që ka klima e biznesit në tërsi, është goditur në mënyrë të veçantë nga tërmeti dhe nga pandemia, për arsye sepse në mënyrë të veçantë to kanë goditur turizmin, një industri mbi cilën bazohet shumë ekonomia e Durrësit në mënyrë të veçantë dhe familjeve durrësake, duke sjellë një ulje deri në 40% të të ardhurave nga bizneset këtu. Megjithatë, mendoj se është koha për një restart edhe për dhomën e tregtisë Durrësit, edhe për si përmarjen në përgjithësi në vënd, për 100 vitet që vinë, dhe unë jam optimist për arsye sepse talenti është këtu, tradita është këtu, për vetëm kaqë, po 30 vite kemi një eksperiencë të zakonshme të përfituar edhe nga djemët dhe vajzat e Durrësit, që kanë qënë në vëndet e tjera dhe që janë rikëthyër, plot ide dhe që me sukses po ecin edhe në këto kushtet e vështira që i dimë të gjithë. Po kështu, në këtë 100 vjetor të dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës, presidenti Ilir Meta i ka akorduar institucionit titullin e lartë për merita të veçanta civile. E kam kënaqësi që t'ju akordoj pikrisht dekoratën për merita civile dhe të shpresojmë që zëri i odës tuaj dhe i sipërmarrjes së Durrësit të dëgjohet më shumë nga të gjithë, sepse kështu do të kemi një situatë shumë frymëzuese dhe inkurajuese për të gjithë sipërmarrësit, dhe kjo është në radhë parë në dobi të komunitetit dhe të gjithë qytetarëve. Dhoma e tregtisë dhe industrisë Durrës është krijuar në janar të vitit 1921 dhe drejtuesi i parë i saj ishte Idomen Kosturi, ndërsa ai aktual është Albani Steri.